Familjarët e Bleona Matës, vogëlushës së zhdukur 3 vjet më parë, kanë hedhur dyshime të forta se autori i rrëmbimit të saj është Begzim Isa, 19 vjeçari që tentoi të trafikonte drejt Kosovës një të mitur. Por nëna e Bleonës, Bukuria, i ka përforcuar dyshimet e saj të hedhura që në momentin e zhdukjes, se në këtë rrëmbim ka gisht kushërira e saj Qamile Mata. Ju a kam thënë krime veteran të gjikatës e lartë, policisë e kufit, se Qamile a sëmbese Begzim Hisës, dhe Qamile a ka bashkëpunuar me ta, a i ka dha një shumë parash që ta mashtron të Bleona në bërësia dhe që a qënë të personit në duar. Ndërsa gjyshi Bleona Matës Zeneli thot për televizionin A1 Report, se që në mëngjes kur ka marrë vesh lajmin e arrestimit të Begzimit, ka dyshuar më njëherë se ai ka gisht. Dyshimi i jon nuk ka pas ndonjë bazë përpara, sepse nuk janë njërë këtë djalë. Po me që morëm vesh se ka vjedh dje, në më ndalim dyshimi që duhet këtë përkunduar edhe për Bleonën. Pasi ndodhë në të njëtën në komun, në të njëtën periudhë, pasi aje e njepë shumë mirë dhe familje tonë. E ndërko e ndë nuk asë një të rej për fatin e Bleonës, ajo vazhdon të figuroj si një ndër personat në kërkim në website-in e faqës botërore për fëmijet e humbur.